Nga goja ime po del një realitet. Unë nuk bi, çupi çupi. Ti s'mundesh me ra nivel temi, se për me ra nivel temi të më ngrit, jo me ra. Po përballo me njerëz me kundër argumente, jo me fjalë të kota, jo me shpifje. Marrë më kishar. Marre ti që veshesh me fustana. Le parzo, unë jam vesh, jam pra artist. Jam artist. Po. Londrimi është kundër teje edhe shpresoj që ti të premten me dalë jashtë pasi që je anti-vlerë. Unë jam vlerë. Nuk fiton ti, o djalë. Nuk fiton ti këtë edicion. Unë e kom fitu boll pikë këtij edicionit. Veç ma, a ke ti qaj që thëshe nominim kokë me kokë, pse të hupi filmi ku dole me krejt fortit? Unë jam, jam, jam shumë kureshtar, jam shumë me të tregu vendin ku i keni ju, treshe E për nëse sheshe. del të premten? Bravo, ku mi thonë. Edhe ku me votu Klodi. Që s'vjen po, po. marrë Hajde, në një ik, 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 o ti, ik, prek me po, ik, ik, Mos më prek me dorë. Largo, Mos më prek me dorë. largo, Mos më prek me dorë. Largo. Mos më prek me dorë. Mos më prek me dorë. Se po Era e afrosh. parë dhe e Se po fundit që më prek afrosh. me dorë. Ti dush Për një tutën metër. e kokrës qim. Ti Ta mos më s'guxon. prek me dorë. A mos të Hajde, prek me hop, dorë. Mashkull i lig. Mashkull i lig. E, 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 nali, nali, se është e të thirë namazin, namazin, hoxha është të thirë, hoxha është të thirë, respektoni fenë islame. 95% kena popullit musliman. Qa të ishte me thonë me 95% popullit janë këto të fesë islame që ma the mu, lab? 95% janë që tash Se bëjnë ma namaz. the mu. Përqind, Se ma tash the mu. kretve. Shtu mrena, mo shumë e kam respektu unë që jam katolik E se vërtet, soti. e vërtet. Nëse ti ke qef me ma përmen fejnë katolike mu, përmene, vazhdo. Jo, jo, se ma tendencë e gjujte. A po hajde, është më respektu, hajde me mu, mu lut. Ku më ardhë me ty? Po që tash është koha, hajde. Çka, me ardhë unë mu fal? Nëse don, Çka i ty fol, mëre? pa qa me të ti? a Çka i ty respekton? fol? Thot, hajde falu me mu, fali vaktet. Pa nëse don. Unë s'e di, a është në rregull kjo gjë? Ja, sha, pra shqiptarët Kosovës, ja ky është, që përçan edhe besimin islam, që e shan besimin islam. Po, po, 95% Oh, po të ti je i fleq, po ti. Se ta hapi unë derën ty, unë e shaj besimin islam, thot. Edhe dita e premte, dita e xhuma, që ta namazlika me tek ty të shtëpisë. Nije, bre.